Sigurisht që fansat e tu janë gjithë sy e vesh, do të thonë na kanë mbytur ne me pyetje çfarë do ndodh, kur do të vi, çfarë do të thotë. Edhe unë nuk e di realisht nëse ti I sheh komentet që shkruajnë ata poshtë në klipet që hidhen në YouTube, në gjithçka që ti poston në Instagram, I sheh, ke kohë ti përgjigjesh? Unë shoh gjithçka, kudo. I sheh të gjitha, domethënë ke një sy aty. Gjithmonë. Ti u japim sa përgjigje? Unë kam zgjedhur disa komente. A pse ke zgjedhur disa komente? Kam zgjedhur disa komente. Besoj që janë komente të mira. Unë do t'i bëj pyetje, po afrohem pak më afër, edhe ti më pas zgjidh kujt do t'i kthesh një përgjigje. Okej. Okay. Ta fillojmë. Çfarë do më thon kunave? Të pyetjen çdo ditë bie telefoni, merr mami, merr kushdo në telefon që pyesin kunave apo kush është kunavja? Po, jo, çfarë do të thon kunata sepse ka shumë që nuk e din, kryesisht janë në Kosovë. Kunadhja është një kafsh midis macës dhe delpës, është një kafsh shumë dinake, shumë e shkatët, shumë e zgjuar. Edhe lozonjare. Që ja del gjithmonë. Okej, domethënë po edhe lozonjare. Patjetër, është shumë lozonjare. Bush Blair, okej, thotë e vetmja që bën muzikë qytetare autentike shqiptare, edhe besoj është një konstatim I thjeshtë për t'u bërë. Të foton e profilit kur do e ndrosh apo që deshe. Edhe me thonë të drejtë me Elvana, e di sa komente kam parë të kësaj natyre dhe jo vetëm tek komentet e këngës të postimi për këngën kunave. S'ka pasur kohë. Gjitha ndej, në me dhe shumë njërës që pyesin dhe janë fansat e Instagramit, që e kanë shumë të rëndësishme foton e profilit. Po, është shumë rëndësishme. Që e ndrosh apo jo? Pa tjetër, me njëherë. Do të zbatojt me njëherë. Mund të ndrosh me edhe sot pak më vonë. I don't know what you're saying, but I support you anyway. Thot dikush që është World Adventures for us, kam përshtymin është I huaj, nuk e kupton Shqipën, po I përqen muzika. Besoj ke fansa gjithandej, nuk është e thënë që t'jen pa tjetër shqiptar. Jepu pak mësim këtyre të tjerve, zysha e muzikës, thot Elti Kica. Oh, vërtet? Po. Të hënën, fillojmë online. Online, se klasat janë bërë vetëm online. Kush është për mësim të Elvana online? Letë jetë kjo këngë një motivim për të gjitha gratë dhe vajzat që ndërojnë një dhe duan të arinë shumë, por ndrydhen nga mentaliteti patriarkal në të cilin jetojmë, me sa duket është për këtyre shumë mirë mesajji dhe që dhemi që ke pasur për këngën. Vajza motivoni se jeta juaj është jeta juaj dhe nuk u ambysin dot ëndrat e më dha. Thot Gjudi, Gjudi me dyë. A, këtë komente pas kam humbur që nga komente më I bukur. Ke humbur ti, po nuk i kemi humbur ne. Do t'i lexosh disa ti? E ke problem? Jo. Okej, se janë qikë shumë, okej. A, nëse janë qikë shumë... Ti shif, do me dhe në qa mund përgjigjësh përgjigju në të kundër të ke vetë në dorë. What is the meaning of the name Elvana? A, o. I lirët e lashtë... This, I thonin Elvana. Seriozisht e ke? Po, shumë seriozisht e ka. Po, bën shaka. Sigurisht. Po, Elvana, a plak e shti më ujulli? E di sa komente të tila kam lexuar. Po, po, shikota, një sekund. E pa, plak e shti më ujulli? Unë alkohol nuk pi. Vegetarianin, do njerë dhe veganin. Okej. Po. Gjumë I gjumë, me orarë. Gjumë I gjumë. Pa tjetër. Zëjë në mëngjes, palestër, më kupton? Vjen dreka, ushqem me drekën që më bën babi dhe mami, kryesisht babi, që e qanë me lotë. Qfar gatuan babi për ty? Ja jep ti recetat, apo guzhin tradicionale, shqiptare e shëndetshme? Ma shurka ti qanë, fasule ti qanë, vizele ti qanë. Sukë me perima? Ajo është e thjeshtë shumë për babi tim. Edhe kjo ngeli do vajtu e shkreta. Okej. Shkodani, gjithse cili me dramat e ti të lutëm, gjithse cili ka dramat e ti, me gjitha të e rëndësishme është që të dish t'i kalosh, të gjesh forcën brënda vetës e t'i kalosh. Brava. Kjo është me rëndësishme. O, Elvana, po bëj pak make-upën, mëse shumë thjesht, ato flokët shumë thjesht, naturale. E ka fjallën për klipet. Bëj një qik, urdhro, po. E ka fjallën për lukun të klipet. Po, këngëtarët bëj një qik, regulohen një qik, se do që tjetë, ti jeti punë të tua më mirë. Ju është duku shumë I thjesht, shumë I pasë të duku. Kjo është dhe konflikti imë më I madhë me grimirin ti me selva. Po shmin kohë, dhe shmin kohë, në qikë shmin kohë, se shumë thjesht, shumë thjesht. Dhe ti e përqen këtë lukun e thjesht?
Po, gjej veten shumë. Ndonjëherë më duket kur sa më shumë ngarkohem, më keq dukem, kështu që mirë. Po prandaj njerëzit thonë a plakesh ti më ylli. Janë të thella këto gjëra. Okay. I peti gjitha? Ty të presin një kokë, e bukur ta them dash e bukur. Si është kjo? Ty të presin një kokë të dalin 7 të tjera. Fup, e ka lidhur me 7 këngët e albumit me siguri. Jo, nuk është se ka pasur ndërmend diçka tjetër. Shumë.